πρίγεται δέτιτ λάγεν γαβάλετ, τέι πρίγεδεν γρίχεν ριέστα βαρκμάλετ. Malet lart, ndërsa mëngjesi bie tutje mbi qadrin. Një malësor po ecën në flaj, pushka e gjatë me qindra kilometra hije lëshon mbi dhe. Me pushkë në krahë, në male, pusha, ende shqiptari në këto vende, më të gjatë shtatin ja bën te pushka, me gjithse shpesh, jetën më të shkurtër ja bën te. Kështu ke ecur gjithmonë në Shqipëri, me një pushë të gjatë në dikëmbë të gjata, drejt mëngjezit, drejt liris, ecje ti, natën dhe terrin duke lënë mbrapa. Për një të shënjestrës të pushkës të ti, Shqiptari vështron dhe horizontet dhe korat, mërshëllime vetmuar e maljerit, i dënon të shekuj të urnim kokat. Po vinë shokët, zderdhin medaljet si fusha luftrash. Vështro fushët e medaljeve, zderdhin medaljet si fytyrat e shokëve, që ranë në luftra, në shkrepat e maleve. Këto fushat medaljeve. Kujtojmë detejat, kujtojmë lufrat, zjarret partizane, të larkët zjarret.
hirin vjarreve prej kosh u ka shpërndar, por mbetën nga vjarret këta lapidar. Në fushën e gjërë të pamat, vrapojnë gjurmët të mbojnë gjurmët të mpleksura bashkë, vrapojnë bashkë fushave të qeta, bashkë të mpleksura por si gërsheta, dhe mbi të gjitha, sundon mbi të tjera, gjurma e traktorit e fortë e gjërë. I shihni këta trungje të shkullur nga toka, si rindan udhës së madhe? Që mundim është dashur për t'i shkullur o shok, duket si kur fushës i kanë djerë dhe mbalët. Vazhdojmë të shkullim ja kështu, veturinat para gjykimit e shkuar, ato si ju ishuj aty këtu, nga jeta e re janë rrethuar.